Të njëjtën situatë, Ja, vetë kush i këtyre, o vlla, o vlla, o vlla. Gucci nuk e përdor njeri, nuk i thot njeri Gucci ditë ti fol kështu. Si ka të gjona. E po, qeni atje ku ha Leno aver themi ne na fshati. Po jo, bre, se jo se Gucci Atje, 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 atje. Gucci leu nga shtëpia vet, jo nga shtëpia. Ore vlla, gjoj një sekondë të gjoj. Po vlla, Në momentin që në momentin që është Gucci nuk e fiksu, nuk hy me Po, ty. në momentin që është puna jote, nuk e di se si ka shku muhabeti me ty me Gucci. Po aver, ai nuk i Unë ta themi jap gjëra. 1 milion% që s'ka lidhje as Alex Visha, as Semi, as Klevi, as asnjëri me këtë që ka thënë Gucci, se Që Gucci ti është themi gjërat ashtu siç janë. Gucci është situata, 30 e o, kusur o, vjeç. aver. Ore, O, është aver, 30 e kusur vjeç, o vlla. I ma, Në i ka moment- majt vetë përgjegjësit ai. Ore aver, a do të gjoj se po vetëm po fleta. Po. Dakor, ti mban përgjegjësitë vet ai. Në mënyrën se si e drodhën situatën, unë vlla në ajo situatë nuk dola mirë dhe këta jo vetëm që bën një qëndrim indiferent, po brenda mundësive i dhanë edhe një shtytje të fundit. E kupton? Po protek, mirë vlla, si jeti. Kaq vlla, është shumë e qartë, shumë e kuptueshme, Viola. sepse e menduan në veten, o, unë Bro, jam Bruno. Sergio, unë jam Semi, unë jam Alexi, ne jemi mbretërit e TikTokut. Po kujt po ja hakari, ore? Çohet Protek. një njeri nesër që s'e njohim fare, edhe të shpëlan ty, Qa bën, është? tjetrin, ta bën burrnin zero, jo zero, po Jo, minus. mo, profesor, se nuk bje burrnia se del njoni i budalla e të shanë. Po duke thënë që ti e vari karin dhe ti e vari karin me fakte, po bie burrnia. Po nuk bje burrnia, profesor, se Po pastaj... bje, po i the Jo, njëjtë që ti profesor. ke barbona. Del, Edhe ai është vërtet Grupi barbon, Zaranës. po ja thamë në fund. do. Bie burrnia, vari karin. I vlla Amerikë. Jo, profesor. Ai Bie nuk gjë bën, shoku. ta fut në një Se të me patrioti nga jeti vlla, më ka jeti. Ha? Të fillimin e din gjithë. Unë di të them vetëm një Dhe shtatë. janë më të Unë nuk fortë e kam pra, pas pra një. Unë, Alex, ta profesor, tjerët bin Unë mbasi nuk ma ma me shat njeri, e profesor. Unë di të them Rap këtë. që fort Unë fjalën unë- venër, të unë vlerësoj në shumë. rrjet social nuk e kam pasur Rap kurrë që ke shumë pjesë. as me të futme, as kam dashur të përfitoj në një gjë në ato gofole që kam bërë, i kam bërë me shpirt. Këtu ka njerëz që edhe kur i kanë bërë vlla, i kanë bërë thjesht për famë dhe si e si nuk deshën që edhe unë ta bëja një diçka shumë reale siç u bë. Dhe normalisht nuk ishin interes vlla, Lezari. thonin si e si dhe unë të dilja Mirë keq. se Lezari. E kupton? Ka që shumë e qartë po vetë. Je fiksuar, Luftë profesor. për klienta dhe për audiencë. Ore vlla, këta që gjuajnë janë klienta. E Që kupton klienta, apo jo? Ti je te lokali, ai që gjuan Kush janë pikët është klienta? klient yt. Po ty, ai që gju, shkoj gju ku ti të kare, mos e drejto aty. Qa Po klienti më tani prapën. duke më nxjerr mua keq ti, te ty do vi ai se ti bën si burr i mirë. Po për qa më profesor, se ku kam pa unë Po jo, më njerëz burr, që u se gjujnë nuk merr dot kurva njeri dhe mu që me u prove gjujnë se do ordinera ti dhe më. që u gjujnë plot qira dhe qa do t'i them pse i gjua ti? Ore vlla, ideja është që ti s'ke pse merresh me tjetrin, e kupton? E para. E dyta, nuk e pse paguan që të shahet kozaku vlla. Sepse unë kam hyrë në live vlla ver me njerëz pa e njohur fare, më tha, ti je profesori po, ti fsharo, pse se ke shar filan? Sa theu profesor pak më parë se po të gjej me vëmendje. Nga që s'ka këtu janë faja klienta- ima profe. më. Këtu janë klienta dhe tjetër e puna, këtë është lokali jot apo jo? Ha? Sa the pak më parë që ky është lokali jot, të tjerë këta janë klienta apo jo? I thash averi vlla. Po. E tani po thua që nuk bën këto gjëra të paguajnë. E di ti që ai tjetri ka paguar tjetrin të djegi lokalin apo s'e di? Ore atë di unë. Po thash desa pranon që edhe puna. Po edhe puna gjëra të tjera ndodhin. Gjë një sekond tani, problemi që ndron vlla se unë e kam hapur lokalin edhe unë dua vetëm kostot e lokalit vlla. E kupton? Ere po mirë, po kur Unë të nuk jam ngordh te puna, gomari, unë nuk e e çon kam bën, hapur kështu kur për të ngordh kuptim. gomari profesor, s'ke çon bën miso vetë, s'do vinë të han ato. E po dakord e vlla, po puna e se jemi një lloj e dysoj në këtë rrjet social. Ore mirë s'bën llafa, s'po them. Ore profesor ti theq trurin në burimi lloj dysoj, po e dim që je. Jo Po, vlla, me ti ty ke dalë jo. për ti ke po jo me mua jo ore. Ti ke dalë për tjetër lloj gjëje, un kam dalë për tjetër lloj gjëje, Olci del për tjetër lloj gjëje, Kozaku tjetër lloj gjëje. Kaq, unë di të them këtë vlla. O Kështu që te lokali jote profesor, apo te imi, apo te ky, vjen njerëz që të respektojnë ty sepse nuk mund të që do të klientë këta, sepse këta që po të vinë këtu nuk janë klienta. Ka klienta. marrë famën Alex Visha. Nuk më intereson, po ma thoj. Ta them unë. Po ta thosh. U do I ka Mateo. fal lek Kozakut mbi 10 herë. I ka fal lek Ujkut mbi 15 herë. I ka fal tjetrit dhe këtë këta, ai Alex Bisha ju ka dhënë lek atë. Apo jo Kozak? Është e vërtetë apo s'është e vërtetë? O vllai, mu më ka respektu për herë, vllai, po s'se se i kam nejt për leka, Ja ta them unë se unë e di shumë mirë, Alex Visha ka paguar të gjithë njerëzit që fillojnë live. Rob çina ka ta lëre, ka fut lek në xhep. Lëre se Kozaku është mbrapa. Po këta duke thënë Aburimi, duke thënë Albano Bogdo, çka kanë qenë ata të famshëm të gjithë tu i ka marrë i ka futur për nëpër tik, nëpër Instagram, u ka dhënë gjysmë ore sa lek do vlla, 1000 euro futu live. Po, po, unë si kam marrë lek shumë për live ti Olsën, ma rob shtëpie. Po jo ti jo, se ti po them ka dhënë lek valla, ka respektuar. Po sa jam ka takum ka fut lek në xhep në vdek mot. Kështu që këta njerëz që na vinë këtu në profesor thjesht Se me ja këtu unë, dhe po. na respektojnë ne se nuk janë klienta. Kur s'kena pas, Jo, sa unë e na thash ka për ata takuar, që rob na ka kanë fut lek gjë në xhep. sekond babale, kuptoj Dhe gjë. Ja u po Alex tjetër. Visha tani është i famshëm profesor, nuk ka nevojë që ato të bëj Alex Visha i ka njerëz të vet. Po ç'po më intereson mua re a vetë Kozaku, apo e Kozaku ça do të bëj? Kozaku ça si ka ndodhur vllai dhe prap njerëzit e vet i ka si hikin. Shaje ti sa dush, ofendoje ti sa dush Kozaku, Por nuk nuk sa sha dush. njeri, unë as Ai ofendoj ka, njeri. re. ai Po, ka po. njerëz, kupton? Ua vetë. Çdo kush i ka njerëz të Kujt i vet. them unë, kujt i them unë fam, fam falso. Njoni që del shat 10 minuta, merr 3000 veta, del mas gjysmë Ora, Albi. ore live, kanë 100 Bravo. veta. Ajo Bravo. është, ajo është fam barikare, kupton? Fam, bravo, bravo. Mos Ajo fal është më, barikare. ajo, mos fal më. Po unë Pa babale që hym kena 300, 500, Ore, fam, o, 400, fam, 200. dakord, nëse Ne po. këtë kena vallai, se ma Po i ke tamam pra të ndjekin për Olc. Dale, Po unë dale. kot kam vallai. Bravo, këta që na ndjekin, ne na ndjekin se na respektojnë ne. o. mirë. Po pra, s'ke ç'të Nuk thotë. bëhem dot unë kozak, ore. Ore, Ta dale. qisim një, kozakun, ja tani, ta ulim kozakun, ti them o kozak. Ul sa dush nënë e motrës ke çam bërë. Kozaku prap nesër kur ta hapi live-in, do më Prap rritet ti- mu live-i Ore, sot. shumë Ore, mirë. do e, më rritet live-i sot të shkoj unë 2000 veta. Y, qa i tha ky kozaku, y, ha me kozak të të thënë, s'ke bythi me E di, këtë, o, kështu Albi. intriga. Po nesër Lulu. do rrimë i ishin kozaku ka prap 5000, e vlla. Po, po. Kupto, është realiteti ky o profesor. Ta luajmë ne si Trafiks. dum dojë. Njerëzit kush e ka audiencën e ka të vetën. Kupton? Po profe, kjo është e, është e vërtet me rob shtëpie. Ti ke audiencën tënde, nuk ta heq dot njeri e vllai me Ore, me vlla, trap bom. ide, ore, Kozak, dy një sekond. Ideja është sepse në atë lloj situate unë mendoj që Duhet të këta sa, persona respekt, kanë gabuar, e vlla, dhe kaq, nuk ka mund ndonjë gjë Danoç. me ta. Po po pra profesor, po ti i ke hy thelli tani. Ma ka po kështu ta ka bo ashtu. O vlla, dallavere. Ore, vlla, unë Aleksandër. thjesht ti të them vetëm kaq. Ore Çdo dallavere. person nuk duhet nënvlerësuar, çdo person duhet respektuar edhe kaq. Unë ti them këtë aver. Për mua kanë marrë njerëz telefoni, ka thënë çka ke bërë, mirë si je, mirë, mirë. Ke hyrë live sot? Jo s'kam hyrë. Ore do hysh pak na shash ka të profesorin. Po mirë vlla, ti tani ti tani ku e ke të sigurt, pse pse del tu shaj me emra me mbi emra vlla, dil live ta të shaj Po çift ka, kush ta ka ore bërë. ka ka dal boti e ka O thënë, profesor, tha ky dhe ky. unë Ata profesor, thonë jo se unë kemi unë bërë. o profesor, me ma bë dikush këtë gjë, unë nuk jam tip që do do dal të shaj as me nënën. Ora as unë s'kam shar njeri e vlla. Unë Po jo, thjesht po kam ti dhe ke shaj përgjigje, sa kaq. dush o vlla, se ti thu do t'i shiro do t'i bëj aty do i kthej e Por shaj. çdo person që ka paguar edhe Nishi. një dollar, E shajt do në është kjo shaj, profesor, do t'i kurse qi unë, vetëm vetëm kurse kush unë o vlla, po ma bën këtë gjë, unë s'do shaj as atë që ka pagu, as atë që më shajti. Ama, kur ta ke mundësinë me e kap atë që më ka paguajt, me më shajt mu, dhe ja qit çim si në nonës ga, ga goja profesor, a kupton? Edhe atë që më unë, shajti edhe ua aty, ve. se pa hake hile nuk më shaj dot mu kush. Po çuna s'na gjutet në i gjë. Unë familje nuk Edhe jam unë qit në gjej ma se- shajt njeri këtu, o profesor, Jo, unë kam gjej bërë sekond, këtu, o, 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 ç'pun ka ave, baba edhe im, unë- ç'pun ka familja ime këtu, o vlla. Ç'pun Edhe ka unë- Kalamoni im, o vlla. Ti Dakor. po i shajnë fëmijën, o vlla, a kupton çfarë motër shira është ka këtu, vlla, i shajnë fëmijën, o vlla, janë motër shira, vlla, janë njerëz vari Ore atë jam dakord unë. Po ha pra, po tani ç'faj kam unë vlla se po të shati tjetri është. Ti nëse e di që unë e kam marrë në telefon tjetrin, hajde profesor maro punë me mua. Ç'ke, pa kuptoj. Po, Ti je je Ore ave. shumë që i ke provu të këqija të profesor. Unë di Nuk të kam them çfarë se unë këtu në TikTok vlla, në momente që më është shar familja, nuk e meritoj atë më shaj familja. Dhe njerëz që duhet kishin Se reaguar meriton asnjëri këtu. Prit, Këtu prit. familja familja nuk e meriton asnjëri dhe më legeni nuk e meriton t'ia shash familjen. Më kurva, kështu që mund të jetë kurvë me vërtet, nuk e meriton se familja s'ka punë këtu, është. Në rregull, ore unë nuk vllai. Ka dal familja. Rob shaje personin në fjalë vllai. Shaje vllai Kozakun legen pler thuj ça dush me ç'punë ke ti me familjen, është. Ç'punë ke ti? Nona Kozakut e ka rrit Kozakun me luftë, është. Me sakrifica të pafund. Dhimitër, respekt. A kupton? Mos e shit Kozakun sot. Rëp sot Olsi me rob shpije. Me rregull ashtu është. Me, me halle me probleme është. Ç'punë ke vëlla? Rob shpije me 2 milion halle rob të modë. Ça thua pa halle do ishim kaq shpilla sa me mos kishim pas halle. Unë nuk mos kishim rrit me halle do ishim kaq shpilla sa jena. Situata ja është kontrolli, profesor. Po t'ia shash ti familjen, ta dish profesor se s'ta fal sa të jetë. Ndoshta s'kam fuqi sot, nesër, pas nesër. Ore, edhe unë për vete time po them. Momenti që momenti që ta gjej mundësinë profesor me ndal një person. Po, unë persona familjen. Një sekond, o ave. O vëlla. O Olsi ti na kam drejt kjo të keqen vllai, po di ç'është muhabeti këtu, muhabeti është këtu se këtu e kanë shitur burrnin për lekë shoku im. Nuk këtu nuk kanë burrnin njerëzit o vllai. Po ti babale tani këtu është edhe bove shumë o vllai se do janë zi krejt më babale. Marrë edhe unë lekë vllai, po unë Po nuk janë zi krejt o vllai se unë zi, se unë zi Olsi, mos unë zi dhe ti e Kozak. O o o Ti ke fytyrën tate, Olsi ka fytyrën e vet, unë kam fytyrën time. Profesori ka fytyrën e vet. Po më vllai, po po këtu po hyn të shajnë babale. Me lek, as gjujt me lek. Unë nuk gjuj njeri për lek, o shok. Unë qofse do gjuj njeri për babale, do ta gjuj për respekt babale, se lek që ka babale edhe Qofse më ka respektu babalen, qofse kam një marrëdhënie të mirë me babalen. Killi. E ka shaj babalen një x këtu. Hello, Killi. Ja bëj e, e masakroj atë edhe babalja s'e merr vesh hiç. Kupton? Nuk e di se po them po them që shumica o o e kam llafin e kam llafin këtu në TikTok, po. E kam llafin në TikTok. Ja kuptoj familjes time. Shumica e njerëzve këtu në TikTok. Unë nuk jam unë. Se e kam fjalë edhe do jem punëtor i Keonit derisa të vdes, se për atë do punoj, ja kupton. Po jo për babale. S'bëhet llaf, ore s'bëhet llaf se te ke fëmin tat, po për fëmin tat edhe një mbarum tjetër bën çdo gjë bëhet sot. Babale për respekt të vlla, e ka shajt Kozaku babalen, e, e kap Kozaku unë me ndaj cep, ja fut, la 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 la. Sa s'e merr vesh kush. Po jo ta bëj unë, më thot Kozaku mu, më thot mu babale, ikëm rrethi që Kozaku. Atë s'ma thot mu babale. Vlla, shoku që shoh atë veprim bën Olca. Po më Olca, po po si kanë gjithë të rregulla. Njëri gjë më, dije për shembull njëri ka rrah njonin. Njëri. Po profesor, mu shokët e mi s'më kanë thonë ndonjëherë hajde ti se do gjujmë filanin. Se profesori një babuçi dije profesor ka rrah njonin. Po se ka thënë ai që ore ka thënë. Nëse nëse unë e di që profesori ka lokali ka thënë. Nuk ishin shumë lokali i frikshëm, e kupton? Momenti që ka mundësi kryj hallin në profesor, kupton? Mu shokët e mi, Edhe tha mbrapa, e filloi mirë dhe e nisi keq muhabetin, tha. Unë kam pas probleme, profesor. Kam pas probleme në jetë, shumë me njerëz. Po shokët e mi kur e kanë pa atë që kam pas një problem, nuk kanë thonë mua ti bim në këtë, i kanë gjujt. As nuk kam prit t'i them unë gjuj ti këtij. A kupton, as unë s'e kam prit më thot ai gjuj ti këtij, i kam gjujt, kupton? Kështu funksionojnë gjona, vëlla, po pastaj po more lek ti me shajt profesorin, s'ka lidhje burrnia më këtu, vëlla, s'ka lidhje. Jo, jo, ore, jo një sekondë të gjëre. Problemi qëndron këtu. Se ti, se ti ato lek i ha sot, e vëlla. Po ajo e shajtme nuk është domate, nuk kalbet, ajo që ajo jeton. Jo, jo, ajo ngelet, ore. Ato të sharat që më kanë sharë ata vëllezërit në Kosovë, ato i tjerë. Jo, jo, ata vetëm mos vajsha në Shqipëri ose po ata, unë do vetë ata gabim kanë boja, kam thonë edhe në live. Jo, jo, po ata do ma thonë kush i ka kush u ka thënë, se janë paguar. Pastaj, po o vëlla, po pra po po të them, po tani ti, nëse nëse i ke hyrë kësaj rruge, Po, po, Gjoj, mos u harxho za. Se kur i ka sha, se kam pa më. Se ti sha, të them po sha Sami. Po më kanë sharë mua ata dhe ti si më kanë sharë kozi. Po vëlla, Lidhja e Rezarti, edhe më shau, kot pa lidhje, kupton? Kot ore. A mi mësë më ka, me dhe më më ka sha dhe jo jam sha me të saj. Prit, prit një sekundë. Më shau ai, mbasa ati, hyn balli, dhe unë i thash ballit, ore balli thash unë po deshe, thuj Rezarti se më shau. Më shau edhe vete. Bas, ata, ata faktikisht e kanë sha kot, apo, kot pa lidhje. Bas dy, bas dy ditësh ben loj balli, si më shan mua mirë e mirë dhe më shan nëpër live, vete Semi i quan 20.000 dollar. Po, po Semi i qua ti të Po mirë se Semi i gjutë gjithë po s'ka lidhje. Ka gjutë edhe më përpara. Ka gjutë. Dale, dale, dale. Prandaj se ti ti ecën me gjujtën o profesor. Po çfarë do të thotë ti se merr Semi? Prit, haver. Okej, nalo. Semi ishte me probleme me Mojsin. Gjujti Semi mu çfarë do thotë se unë do shasha Mojsin? Ore, ave. Po vra, fiks, fiks. Çu i bie? Shasha unë Mojsin? Ore, Ja, mirë ka ti, Unë Mojsis Si mund do t'i them. ti, dale Unë sekondë. Mojsis, unë Mojsis mund t'i them lekët muhabet e kështu Po, se ave. ja them se kam konfidenca, po Më jo ta ka, shoh. më ka sharë kurrë në Gucci, botë, s'pun kam i unë ta shoh gjuanin tjetrin TikTok, vëlla. a prit. Më ka sharë Gucci, i gjuan të TikTok. Më ka sharë Balli, i gjuan të 20.000 euro. Më ka, gjua, më ka sharë Ezarti, i gjuan të 20.000 euro. Më ka sharë Mojsiu, i gjuan të me adresën tjetër, mira euro. Nuk janë rastësi, o aver, në pikërisht në momentin kur më shanë mua, Po ti vëlla, ti ja flet, ti flet me Sami për ditë vëlla në privat. Flas ere, flas. Po ç'a ç'a ma diskuton mu këtë Flas. muhabet? Do, ore, unë kur të vi në Shqipëri, ore, kur ta ka ballin, atëherë e marr vesh unë po them ore, se si ka qenë Po puna. po do të thonë ti po diskuton ke kot tani. Gjë tani që ta kuptojnë. Se s'po i kuptojnë gjërat aty. Unë po them dhe po ja përgjigjen në rrjetin social TikTok që çdo person që ka paguar apo çdo person që është paguar që më unë të shajm, do vi dita që do t'i qihet të motra se janë vetëm varikarsa TikToku. Dhe Po këte ta vëlla, dina po çfarë unë ti fitoj ja 5000 euro profesor. Kaq. Vëlla, 100 shaja njëri ti fitoj ja 5000 euro, ti them bona shakan. Po ja, po puna herë, sepse unë nuk e bëj dot këtë gjë, as të paguaj, as të shaj për lekë, kupton? Si s'doli në njëri të thot mua shok, shaj. Pra, që shumë e thjeshtë. Ec bjerë në gjumë tire ball, hec shpejt, më fal Allah. Legend, më fal Allah. Fal. Fal qif shah motrën, fal, që bëjë sharop. Dhe të the legend se do të shoja, po the the legend, ai karne, dhe më bëj. O Joey. Po ti këzo çfarë do bëj 4 orë aty kër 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 me të, po pi Unë do, malla. unë do çaj atë Nikitën, si e ka, kush është ai? Ha- ha- Naseri, Çfarë si është? ka emrin ai? Si ka emrin ai? mo? Kjo do shash është. Si ka emrin ai Arabi? mo? Ah. Oh, Kanita. Kanita, Kanita, të qif sha motrën. Kanita, Kanita. Jusuf, Jusuf, të qif sha gruan. Ha, ha, ha. Të shajt Averi të pas luftë internacionale. Po ave, po pse e prishu kështu, ti s'ke qenë kështu valla. Po qa, valla, po do të Ore, gjej ri mënyrë me Mustafës, fitu lekë, po pa do vi pare. dita, do vi, ere. Do vi, do vi dita, do vi, aty po e fjalë. Nuk fitojmë E, dot lekë adhi në mënyrë ma, thjesht. e. Të ndra video. Joy. Prandaj Po s'kan ardhur re, ka ja dy javë s'kan ardhur, na kanë lënë qetë ka dy javë. Nuk ka Po ca Maria. Që të ardh hasmi, hasmi kanitës të gjujt mu tani. Pa, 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 pa. O çuna, dy lule. Po mono Xhela. Dy lule, s'na gjujtet në i gjë, o burr. Se ka dhe mirë këtë top njëshin. Gjithsesi re aver, kjo punë e TikTokut është e vështirë valla. Po është shumë e vështirë është Je nga Nikla, kos. Normal që jam nga Nikla. 10 minutë zoti do dal. Po Albi, po ku je ti zemër? Ke un fare, më rop shtëpi është. O çuna, na gjujnë njëri, tek lule. Për zotin se ke bërë. mirë, Jam mërzit aty. Që më tek lule. Po re Po aver, Albe, po si si jena minus, o vllai, po do të Po, me Albe. gjetë emra që ta çojnë plus. një sekondë. ore. E re vlla, e po po. Aver. E kupton ti që këtu në këtë TikTok u janë lëshuar njerëz. Joy, Buda- Mos e vrit mendjen, o zemër. E kupton, që i cilësojnë budallënj, edhe i kanë deklasuar. E kupton? Që se shajnë. E kupton? I kanë deklasuar se shajnë. Në jetë, Hajde fus me cigar. o aver, më dëgjono. Po po. Po të jetë që të deklasohen njerëzit që shajnë, i pari do të ishte Klevio që i ka qirë rob gjysmës Shqipërisë. Klevio është më karderr, je vllai, Klevio nuk sha me Prit, ore. pagesë. Klevio sha se është karderr, o Po profesor. prito një sekond, prito. U sha Klevio me Po pagesë, pse? mi thon, Po pse Gjo këta? këtu, o profesor. Ore, gjoj, gjoj, gjoj. Ore, Ta gjoj hyni këtu. me Rasimin, Gjoj gjoj, këtu, gjoj. gjoj, Ta gjoj, hyni me gjoj, gjoj. Rasimin, Me i shan thon ti. Rasimi s'do hyj me, se i vinte live-i 5000 veta. Hynin me Kaprollin, shan Kaprolli, vajti live-i 5000 veta, nuk do hyj me me Kaprollin. Ore, Ore. gjoj, gjoj, gjoj. Këta lloj janë. Me i thon Klevës ti shaje profesorin, Klevja të thot direkt ikër e të qifsha rob. Atë e di unë. Ikër se po të qi rob të direkt. Atë e di unë, po tani. Klevi po është karver, o profesor, Klevi edhe ku ka shajt, ka shajt se e kanë meritu me u shajt. Ore, dakord. Tani, pse ju kundërvun? Po ta futi, po ta futi Strela. Po le mos e ngatroni Klevion o bu Klevio s'ka. Jo, po e, e kam në tjetër kuptim. Këta Leni Klevion. Thuaj, që ti thuaj që dali thojnë. Ka audiencën, pse ju lëshuan Rasimve, Kaprollve e të tillëve. Ç'patën me këta? Pse i deklasuan? Rrinin live me ta ore, u gjuanin ore TikTok, rrinin me ta ore. Po ke byth. Pse? Je or vlla, o profesor. Ko ç'do të. Je përgjigje të drejtë për drejtë, mos i bie rrotull. Ti analizo situatat shumë vlla, unë se se shoh ashtu se si kam parë. Rri me Kaprollin Olsi, 10 muaj rresht. E kupton a? Po. Sa hyn me profesorin, nuk do hyrë me me Kaprollin se ka sharë UÇK-n. UÇK-n e ka sharë para dy vitesh. Mirë përgjigjen ti. Nuk e di. A them unë profesor. Ha. Klevio. Mu ka Kaprollin, ti e shoh Kaprollin unë? E shoh që Klevio zanë shoku në vetë. Klevio është tjetër rang, Klevio sepse Klevio është shoku im. Klevio është artist, apo është këngëtar. E kupton? Është zanë me Noizin, okay, është zanë me Klevio, është zanë me është zanë me stresin me shokun në vetë, okay, prap. Më thuaj ti mua tash pse nuk ka sharë herë Olsin, ej? Pse s'ka sharë herë mu Klevio, për shembull, ora kam 7 vjet që njoh Klevin, 8 vjet. Pyete. Pse s'ka sharë më? Fut edhe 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 në Instagram na fut live. Pse s'ka sharë në herë apo? Po ku sha Klevio ko? Ka sharë ata që meritojnë. Klevio edhe ko. Pre Klevio e shajnë njerëzit për të marrë famë, zotëri, kupton apo jo? Klevio është bërë. Klevio e ka pasaj njerëzit për të marrë famë. E kanë sharë. Po, do robt edhe më ka dashëm do Kozakun e kanë fut, ja kanë fut ca ca speca, Kozaku ishte i çka lëvizi çik aty, ai është mërzit për Kozakun, e ka shajt nga mërzitja. Po, bu se kena bërë ne ka shajt se ka dash me shajt. Mërzit kote, bu se kena pasë ne. Ka shajt nga mërzitja Kozakun, valla. Po gabime sa dush, po gabime deri këtu vëllai. Ka qenë me problemet e veta, me hallet e veta, se Klevio kishte kush, po Klevio ka qenë dhe në stres atë. Kishte shtëpi, o profesor. Këtë, këtë pse e ka sharë këtë? Po nga nga dallavet, nga gjona që ja kanë fut intrigat. Kam pas dhe unë pak faj, o prof. Ka bo dhe ky nja dy gabime, që s'i kanë taku me i bo se ai e ka këta e kanë. Kam bo ca gabime dhe unë o vllai me të. Shumë gabime koti, jo gabime me dëm, po o vllai, ndodhi, ishte ishte një situatë e keqe atëherë mes meje e Klevios e kështu. Kështu ndodhi vllai, ishte Po vllai, Koza, ishte situatë shumë e keqe vlla, do kush do të ishte do do i ndodhte. Fjalë. O profesor. I ka sharë Klevio këta, këta e kanë merituar. O Kozak, o ti profesor. Po jo më vllai, nëse kena meritu, po 06 do. Ne kena pas në gabim. Ululu. I ka fitu me Klevion Kozaku nëpër rrjetet sociale, e di ti. Këta bashkë kanë një. Ai bashkë, o vlla, gjë thonë, intervistën e parë e ka bërë Kozaku Klevës e kanë parë. Dy, fillim ka qenë s'ka pas adresë fare Klevio. Instagramin, e pas adresë fare. Pa Instagramin i thoshte Klevio këtit, edhe rrinte Klevio te Instagrami këtij të dy bashkë. Ai s'kishte fare Instagram. S'kishte Instagram. Rrinte audienca këtij shejtanit. Po ja me Klevio, o vlla, tani jemi zi, çdo kush është zënë me ndonjë shok, me ndonjë që ka Po janë zënë vlla me vlla, burri kanë vrarë vllai vllain, o buçat.